Kristi Alia është banori i cili qysh në fillimet e grupimeve duke se u pozicionua me grupin e Oltës. Dyshja kanë patur gjithmonë marrëdhënie të mirë me njëri tjetrin, madje shpeshherë afrimiteti i tyre është komentuar si i tepruar, madje edhe provokues, sidomos nga ana e Oltës. Mirë po nuk dihet se çfarë ka ndodhur me Kristin pasi ai ka thënë një fjalë banale aktores. Teksa ndodheshin në kuzhinë, ata kanë bërë një bisedë me njëri tjetrin. Ndërsa pasi Olta është larguar, Kristi ka thënë atë që dikur Amos i tha Kiarës, por kjo gjë nuk është dëgjuar nga aktoria dhe nuk e dim nëse do të diskutohet gjatë primit të kësaj radhe.